Në sheshin Skënderbeu në kryeqytet në kuadër të epopesë UQK-s është vendosur një instalacion me fotografi dhe historik të familjes së madhe Ashari. Që nga sulmi i parë te rënja heroike, të gjitha datat më të rëndësishme të luftës së familjes Jashari për liri u vendosën të dielën në sheshin Skënderbeu me fotografitë në formë ekspozite. Me iniciativë të Komunës së Prishtinës e për krahje të Ministrisë së Mbrojtjes, instalacioni me fotografi e historik të familjes Jashari do të qëndroj për disa ditë në këtë shesh. Është me rëndësi të madhe që vlerat e luftës jo vetëm të çmohen ose të shënohen në këto data, mirë po edhe në mënyra tjera, për shembo me krijimin e muzeut të luftës e të paqes. Qytetarët thonë se kryeqytetit i duhet më shumë kujtesë e sidomos në ditët e epopesë. Epopeja UQK-s dhe rënja e familjes Jashari është në krye me heroin tonë, legendar Adem Jashari. Mendoj që është jo vetëm krenari, kështu të themi, kombëtare, po është edhe një fitore historike që Kosova asnjëherë më parë nuk e ka përjetuar. Pran ekspozitës, mbrëmjen e së hënës do të ndizën edhe flakadanët që janë simboli dritës e lirisë, ku edhe më pas përmbyllën ceremonit për ndertë epopesë UQK-së.